Po më intereson kush e ka shkruar këtë tekst, kush e ka orkestruar këtë këngë? Flori Mëmëjesi e ka bërë këngën, ka shkruar tekstin, ka bërë melodinë, ka orkestruar të gjithën. Që unë falenderoj nga zemra. Ai kur e qëllon, e qëllon. Kur se qëllon, se bën heq. Ai se bën heq. Ka qëllu, po. Gjithë ka qëllu, po. Ai kur se qëllon, se bën heq. Se bën heq. Ama ka godit me ty. Po. Se se fituave çmimin ti? Si është e mundur? Nuk, si ishte qëllim që të fitoja çmime, më thënë vërtetën. Po, nuk e thënë, qëllimi ka qenë më u dëgju kjo këngë, edhe po dëgjohet. Po, edhe po dëgjohet. Po pëlqehet, edhe këtu është falënderimi shumë i madh për Florin edhe për Fifin, për Klajdin, për Brunon, për gjithë thridocat që më kanë ndihmuar vërtet shumë afër në këtë projekt. Edhe kështu ishte shumë e rëndësishme për mua këtë. Çfarë sot kënga për Semin? Dikush do të fryu marje, dikush do të jetë, dikush është spirt, dikush është gjithçka. Çka është për kënga? Tani tekstin e ka shkruar Flori. Kështu që nuk e di nëse është inspiruar nga diçka personale e tij apo nga e imja. Por unë e quaj timen personale. Ja dedikoj dikujt, po që se them tani se kujt e dedikoj. Në përgjithësi, ky profesion